Dhe tani kronika jonë sportive, sport, futbol, skuadra e Tomorit e kanë mbytur me një fitore surprizë me rezultatin 3-0, ndeshjen në transfert me Pogradecin, duke marrë një rezultat pozitiv dhe duke shtuar shpresat e sportdarësve për renditje më të mirë në tabelën e klasifikimit. Kampionati kombëtar i futbollit në kategorinë e parë ka mbyllur fazën e parë të tij, duke zhvilluar ndeshjet e fundit në harkun kohor të dy ditëve të kësaj jave, midis të Mërkurës dhe të Entes. Skuadra e qytetit ton Tomori, në mënyrë të befasishme ka surprizuar me një fitore sa të bukur, aq edhe me një rezultat bindës në transfertën e Pogradecit me shifrat 3-0, me gola të shënuara nga sulmuesi ynë kryesor Aldrit Oshafi, i cili është ngjitur në kuotën e 7 golave në listën në gola shënuesëve më të mirë të kategorisë së parë, por që golit e Oshafit janë përgjigjur po kaq bukur edhe mes fushorëve të spikatur që janë kthyer në një forcë të rëndësishme për lojën dhe rezultatet e Tomorit si Majro Bajramaj dhe në fund ka vullosur fitoren e thellë me golin e tij, pikërisht një futbollist pogradecar në radhët e Beratasve si Isim Manevari. Kjo fitore është mirëpritur gjerësisht nga ana e tifozërisë beratase, pasi skuadra e tyre e zemrës pas një serie rezultatesh negative, duhet thënë se ka rimarë plotësisht veten, dhe fitoria në Pogradec, që është edhe e dyta radhazi, është jo vetëm një merit e pa diskutueshme e grupit të futbolistëve dhe stafit teknik të Tomorit, por dhe se ka shumë arsye për të evidentuar dhe një tjetër faktor ndihmës në dy ndeshjet e fundit, siç është edhe rikthimi pranë skuadrës i donatorit të njohur të Tomorit, biznesmenit Gramos Toto, rikthimi të cilit ka dhënë efekt pozitiv në performancën e skuadrës së Tomorit. Ashtu si kur është mirëpritur ky rikthim nga vetë futbolistët në radhë të parë, por edhe nga tifozëria beratase, e cila kërkon që pas mbylljes së fazës së parë me një fitore dhe mundësisë potenciale për të rikthyer në garë për të synuar ngjitjen në Super League, qoftë edhe nga vendi i dytë dhe i tretë, por që për të arritur kësaj do të duhet si një kusht i domosdoshëm, që faktor shumë përcaktues si klubi, bashkia, donatorët të marrin masa gjatë pushimeve midis dy fazave, që skuadra të rikompozohet me elemente cilësore në përbërjen e saj dhe të luftojë sa më denjësisht për të realizuar ëndrrën e madhe dhe të vjetër të tifozërisë beratase, që ka plot 9 vite që pret rikthimin e Tomorit në Super League.